U zhvillua mes debatesh të forta procesi ballafaqimi ndërmjet Emiliano Shullazit dhe dëshmitarit të drejtësisë Ylvi Beqaj. Në shenj kundërshtie dhando reqen nga mbrojtja avokatët e Gilmando Dani, të cilët u larguan nga sala në momentin kur do të bëjë sigurimi i provës. Ata pretenduan se ky veprim po bëjë në kundërshtim flagrant me ligjin. Sipas mbrojtjes, Ylvi Beqaj është person në hetim për një tjetër vepër penale dhe nuk mund të ketë statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë. Ylvi Beqaj ka deklaruar se Shullazi dhe banda e tij i kanë marrë afërsisht 500.000 euro. Dhe po kështu edhe 20% të pronësisë së Hotel Volgës në Durrës.